Fantastik Florenti, si gjithmon. Ta që është koha me shku... Falim dirit regjia, po më thonë që edhe unë kam qenë fantastike, si zakonisht. Bëj shaka. Në fund të marsit pritë të lansohet platforma e parë në gjuhën Shqipe për fëmi. Rritu e mëso e cila do të ofroj atyre për mbajtje të shumë të edukative e arktuese. Kjo platformë gjithashtu pritë të ketë edhe aplikacionin e vetë. Përshëndetje, mirë se jemi. Kënaqë që jeni në studio. Faleminderit shumë që gjete ku. Lenti, shkallëzove që jeti këtu, isha ardhur më herët. E kemi thirr prej të premtës, na ka refuzuar deri sot. E po thot me pasdit që jeti këtu, isha ardhur më herët. Jo, veç të dësh një artist gjakovar më shkruaj edhe unë muati bile një artist si ky, isha ardhur me shumë qejf. Loren, bënu gati me intervenu sa herë që kemi nevojë. Mirë, faleminderit. Qysh kalove në Tiranë? Se po bëjmë shaka, Florent, ishte në Tiranë. Po, më fakë, dhe në Florenti. Mirë shumë, në Tiranë kalova jo qash mirë, sepse jena të përnu shumë tepër, jena të përnu me vojsat e aplikacionit, tash jemi në gati në përfundim të aplikacionit, dhe jemi të përnu me vojsa, du më thonë, patëm punë shumë me fmi, patëm punë me aktorë, si janë të i interpretu disa pralla, janë të i bë alfabetin, dhe më thonë me vojë sa kretë kohën imi të marrë dhe një, se prapo shkoj se ala se kena përfundu kretë. Në fakt, kjo është diçka që po bëhet për herë të por, në Kosovë, në mënyrë profesionale, sepse më shikove pak, është e para që po bëhet në mënyrë kaq profesionale, por po më intereson me edit prej ka ideja për me realizu diçka t'il. I kom një dy fmi, thjesht të thonë. Jo, në kuptimin që e kena njësë... Muj me bazu, sepse kemi shumë prim cilët gjithmon kam posa nkesa që fmit veç në gjuhën angleze po duhet me pa edhe me mësu edhe gjithë shka qëtë. Qëja është njëna për arsyeve, dhe më thonë e kena njësë unë personalisht dhe kom njësë pak para pandemis si aplikacion, veç si app, po kom desh më marrë shumë me alfabetin edhe me abetaren, po ma stajnë e bo një grupi njerëzve shumë, edhe shumë artista, dhe kur bënë shumë artista, dhe gjithmonë ka ma shumë ide se sa që duhet, edhe e kena zhvillu dhe në qatë pik, jemi që një vjetë të punu veç me aplikacionin, e kena bo super të pasur në aplikacionin, që nuk është për një fmi, dhe më thonë, që hinë edhe përfundon shumë shpejt aplikacioni, po ka me lujtë me shkronja, ka me mësu shkronja, ka me lujtë me numra, ka me mësu matematikë, po jenë shumë atraktive, ka pralla, ka gjëgjëza, ka puzzle, ka memorie, dhe më thonë është... Një aplikacioni t'il nuk ka në fakt asë në anglesh, sepse jemi të folë për disa lojet, disa profilet të ndryshme që jenë kretë me një aplikacion. Dhe më thonë, që kjo kënë ideja jonë që me mujtë me ishti, mes me pas nevoj me ble njëherë abetare, njëherë numrat, njëherë këta, sepse jenë të ndane, por në që kemi bojë, jenë amdjelë shumë një grup i artistave dhe kena bojë dhe kena shti kretë me një aplikacion. Pse ka që ndoshtë ka që shumë, Arton, më pritë për një aplikacion të til, apo ka që ndoshtë ti më bëfni një herë që na me kuptu që është shumë i nevojshëm? Jo, në fakt, kja kretë lindi gjatë periudës pandemis, nara, më në përveti rri shumë dhe ja kushtoj kohë fmive të mi, po nara pak e s'ma shumë një farforën më u izolu dhe më da i kretë kohën, edhe hullum të është shka muj me bo me fmite mi, shka muj me lujt, shka emision e ka, shka ka di shka atraktive dhe edukative, e shisha që nuk ka kur zho, edhe në bazë qasaj me që unë e ka kohë që mira me produksionin edhe për para dhe tash, dhe më thonë, e fillu me i bodo video që kisha dëshirë me i bodo disa video edukative, gjithmonë për e përmeni edhe atraktive, se kur është edukative, e në mësu më kondo video që dhe një profesorish me një tabele dhe është pak e se mërzish me një farforme për fmin, e si dhe mos në kohën që jemi të jetu, unë e thash, okej, pëse mësme e këtu ishtë ta me e bo pak e se ma atraktive, ma e shpejt, me grafika, me vizatime, me animime, edhe e kena mërgjë edhe video dhe kena bo shumë të mira, tash dhe më thonë veç i kemi disa që po presim komplet kur shohet kretë projekti, më të shu aplikacioni bashkë me videot, që videot janë në YouTube, video ka të ndryshme, ka eksperimente, kemi video që unë ju këmë përkushtu shumë videove që mund është në shpi me lujt, dhe më thonë prindi me lujt me fmite vetë, me sandë që i ki aty, me bo eksperimente, me lujt loja të ndryshme që nuk është ideja veç, okej, që një emision ose që një aplikacion edhe lujt fmija, për është ideja që mund mledhë bashkë dhe me lujt ke shpia bashkë, më konë sa ma atraktive për krejt aktorët, për shamull dhe kena marë që përshatë të Ilberin. Po, deshta me pyta, është veq Ilberin personaj? Jo, dhe më thonë, është
e kena bo kështu, sepse është Kosovë, Shqipëni, Maqedoni dhe Maltëzi. Mm-hmm. Për Kosovë e kena si aktor të brendshëm e kemi Ulberin dhe Adrianin dhe një grup të artistave tjerë që shkojnë e vijin. Mm-hmm. Njëjtën kohë në Shqipëni për momentin e kemi Klea Hutën, jemi Toj Bogati edhe një marrëveshje me një aktor tjetër. Mm-hmm. Domethënë kena ndaj ashtu ka dy, po ka aktorë që këtë kohë shkojnë e vijin, mvarret çka kemi me prodhu ose çka është emisioni ose çka është storia, ndrohen po shumica me aktorë. Po më përshtypje kjo ndarja që qen ka bërë mes shteteve Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Pse bëhet një gjatë tjilë? Në fakt nuk i bjen e ndarja, unë është si bashkim, sepse shka kena bërë nëna kena bashku kretë dialektet i kena fut me në YouTube. Në fakt, nuk... atëherë mendova që është e specifikume për Shqipëri. Jo, janë kretë në YouTube, po i kena marrë veç aktorë të ndryshëm, në kuptimin që ki edhe me aktorë të Shqipënisë, po qënë ty që dialekti më është me vazhdu, dhe më thënë e zgjell dialektin për në kretë njëjtin kanal. Nuk është ndonë e Shqipëni i kështu, po dhe më thënë, aktorët i kemi të përcaktun për ekip për rritu e mësa. Por, a është ndë një mosh e caktume që mundet me u përfshinë në këtë projekt? Po, sa i përket aplikacionit, aplikacionit është, si më thënë, 0 deri në 8 vjetë, maksimumi është 8, po, kjo, dhe më thonë, aplikacioni lidhët për qatë arsye kena bona edhe YouTube-en. YouTube, atër e ki video që nuk ka më kofi, sepse kena bo plat loje, tash kena bo, jena të bo shumë video edukative, me eduku dhe prindin, nuk është ideja veç fmit, për është ideja që me eduku dhe prind, që është me usil, që ka me bo, dhe më thonë, e është kogja gjithë përfshirë, se ku është donë mundet me gjithë vetë në këtë platformë. Por, që është me u bo pjesë Marsit kam u bo publik, po qështë me pas shosjet të? Në fund Marsit e shohim, kena me pas, normal që kena pas reklama, sëpse jemi të diskutu, targeti jonë është edhe që është shumë rënsishme është edhe diaspora, edhe me që unë i kam shumë mirë lidhjet edhe me VIP-at e diasporës, edhe ata kena me bo një farloj promovimi të kësaj platforme, po, dhe më thonë, është shumë qasje e letë, kush ka bledi e rritash dhe kush e din që është funksionon aplikacioni, e ki në App Store dhe ka më konë për dy formatet, është edhe për Android edhe për Apple, kështu që hinë e blenë, e mërë si gjdo aplikacion tjetër, dhe më thonë, është shumë i thjeshtë. Sa duket e thjeshtë puna me fmit, a që din me qenë edhe komplikume, sepse duhet një hullum tim këgja i madhë për me kryu aplikacionet të tila, qoftë edhe përveç me umarë me ta. Ku jam bo ma shumë hullumtimet edhe në qka jeni bazu ma shumë për me servu këto që keni zgjedhë për me e bo? Dhe dhe thonë, une kohën e fundit s'ka natë që nuk i ka minimum një 4 orë dhe në 5 orë që jem në kompjuter panel, heqë personalisht. Dhe dhe thonë, une mira ma shumë me koncepte dhe hullumtoj që ka pëdu me realizu dhe që shpëdu me indru që ato. Mas dhe e kom edhe një pjesë të ekipës të madhe që e kena një skenariste, e kena një psikologe, e kena një profesor gjuhës që i kontrolon tekstit. Dhe thonë, jemi një grupi madhe që mas të e përcaktojnë edhe zgjellet për shambull për se cilin një ato i bota video histori geografi sot bile falësha me njonin prej që do të bot shumë shpejt pjesë e ekipës tonë edhe i kërta nuk e atër duhet me e këqyrë nëse imi të folë për historin duhet me e këqyrë cilës klas mu imi a për shtatë që mu imi me gjithë moshën dhe më thonë është ndane për që ta për thamë jemi një ekip shumë e madhe nuk e vendosi unë këta po është ekipa që se cili është një farforme të e krypunën e vetë, unë i bjen që veç kom qëllu rasisht me ide, që i kom ledhë këtë grupë mirë, i kom lidhjet edhe njerës që i në gjo. Amo, është e rëndësish me dikush me e njësë, me e njësë i projekt, të mandi i tjera të organizohet. Fikë që konë që kja, dhe e mirë është edhe me aktorë, dheri sa po punojmë gjithmonë sot dhe diskutojshë, kënda që e thjeri dhe të po, shumë kom qef, shka dhe që ki, hajde veç të njësim, hajde veç të bojmë, dhe më thonë është ideja që këtë kanë qef me bo dishka të mirë, si që ta një periull shumë shkurt e pam që s'ka content zero është një YouTube më është edhe plus më stej edhe që ato video që jenë mendoj që jenë të këshia edhe saj përket se pisha flerin dhe këtë kohën me muzike kemi edhe kompozitorin dhe më thonë që i banë muzike në originale jemi një ekip shumë e madhe që jemi të bojë gjithë shka originale me tekst shkruse me kompozitor me ide, me kretjen, dhe më thonë, jenë originale, kur gjo nuk kast, kopjune, as të blene, me karakteret e aplikacionit, që janë bëtë dizajnerat, shokë dhe mi që janë në Amerikë, që jemi një grupë shumë i madhë, në këtë grupë është edhe kutia.net, e cila është tu e realizu.
aplikacion. Në fakt, e them me plot gojë që diçka e tillë mungon edhe në televizionet kosovare, është mendu ndonjë bashkëpunim i mundshëm për me i transmetuar edhe në ekran? Po, është mendu, jemi gati me një televizion marrëveshje, arsyeja është, nuk po duhemi përmend emnin, po ideja është e televizionit, sidomos që televizion që e kemi zgjedhë, është toksor, sepse nuk është ideja krejt të YouTube dhe të klikimet, është ideja dhe me përqu mesajin të qëta njerës që nëse nuk e ka një platform për shumë që shkena na shka kemi IPKO, shka dhe që kemi digital, ose nëse e ki internetin, nëse ki qasin YouTube, ideja është me ju dhonë qasin dhe qëtëmve njerësve që janë në përvende ku për një man nuk ka internet as kur gjo, e ka emisioni që mundet me pa në televizion, që kena menu dhe deri që atje. Unë ju përgëzoj shumë për iniciativën që e keni marë, sepse e thamë disa e brenda emisionit që është diçka shumë e nevojshme, sidomos për fëmijët në Kosovë, sepse ato që kanë qenë as pak në nivelin e kërkum për fëmijët, që është shumë e rëndësishme kjo që me ndonë dhe të këni. Të pak të fëmijët, mësë me fillu me njerëve që anglisht me folë. Ne praktiku edhe gjuën shqipe. Edhe me njoni për ministrave që u takova, e falqen pak e zëtë për komerciale, dishka e të shërë, unë nuk du kur gjo me bo komerciale, veç për një arsysë, sepse këtë platforme këmë njësë për fëmijët e mi, mas një për fëmijët e tu. Kështu që nuk lejoj, qaj sa di, dhe qaj që ekipa a jonë sa din, dhe me thonë, nuk pëlloj me bo sende komerciale, ose sende që nuk ja vlenë, ose mesajët gabune, që jemi një ekip që gjithmonë po thonë mas parë jam të e bo për fëmijët e mi, që po du me e pas një platformë të mirë fëmijët e mi, me pas qka me u eduku, mas të ju servojmë edhe tjerve. Nëse jem të eduku fëmijët e mi gabim, atëherë prapë se prapë këna e pas njërë që mujnë me në ndru, me thonë okej, mujnë me bo kështu ashtu, po dhe me thonë, njësja e këti projektit është për me pru diçka edukative. Dhe viso e një bërë një ekip profesionist, është besoj që s'ka me pas vend për ankesa. Edhe unës për besoj që ka me pas probleme, sepse serëzisht për mirëm, dhe me thonë, edhe për jena gjithmon të hapën, plëtëm shkryin në Facebook e në Instagram, oke, artan mujme e fru qëta, unë mujme bo qëta, që që gjithmon në jena të hapë, sepse është qështë platforme madhe, sa që ka hapsin për krejt me kontribu, dhe unë më kom një grupi njerëzë që është të shku deri qëta shumë mirë, jemi gati në përfundim me rëshu si projekt, që të shojmë që është shkanë deri në fund. Me zi po presë edhe unë me parë, të më fajmë ndirët shumë, knatë si e madhe që ishë në studio. Falim ndirët shumë. A kina i preferencë muzikore? Shërën. Se këna me vazhdo me muzikë. Shërën, Shqip Gjakovës. Ja, ti e artistër, ti e dinë. Tash veç e kemi gati Florentin edhe përshkojmë pak me muzikë. Falënderit ata në njërë.